Kombëtarja shqiptare ka barazuar 0 me 0 në miqësore nda i Estonis në Talin, një ndeshje ku trajnjeri kuzhe duke që është interesuar më shumë të mos humbiste, se sa të jepte një shans futbolistëve të rinjë. Në një klim tëftot në krye qytetin Estonez, ku që zindë ka në treguar se janë një skuadër më e mirë se vendasit, me gjitha të fitorja ka munguar. Kuzhe e një sindeshjen me kantër fantazisti titular dhe kjo ndimo jo pak në kryimin e rasteve me antës alihit dhe hykës. Nga anë atjetër, Estonia do të shfaqej vetëm në fund të pjesës së parë, kur Vikmay vetëm nuk arriti të shënonte. Fraksioni i dytë nisme me një goditje me kokë të salihit, por që pritet nga portjeri vendas. Estonia rin të gjej goli në minutën e 51 pas një gabimit të të zakonshmit Izli Hidi, por për fat arbitri ndërpre u lojën për pozicion i ashtë loje. Pas 7 minutës, estonezet për pak nuk shënoj një autogol, ndërsa në minutën e 61 është hyka që i vetëm e portjerin nuk arin të realizoj. Kuzhe nisë të bëj ndërime vetëm pas minutës e 7-10, ndërko që 5 minuta para përfundimit, vendasit goditën shtyllën pas një goditje dënimi. Estonia e mbyllin deshjen me 10 vetë për shkak të kartonit të kuq të marrë nga piroja, por as kjo nuk solin do një ndryshim në rezultat. Kjo ishte ndeshja e fundit e përfajsueses shqiptare për vitin 2009.